është nejsi që jemi sot në këtë kafe, po themi të mëngjesit, të bashku me përfaqësues të LSI-s në regjistrim Porsche. Për të dhënë një mesaj qartë që dhe 29 ditë në mbeten për ndryshimin e madhe fitohen historikat të lëvizë e lisa dhe në grimit. Pra e shikoni shumë qartë që edhe nga takimet që po bëjmë Porsche, në çdo organizat, por edhe me qytetarët korçak, forca dhe mbështetja kryesore që LSI ka në Porsche janë 33 korçak. Dhe arsyeja pse 33 korçak mbështetin lëvizjen së lisave në vim, ka dhe me faktin se LSI është një mundësi e jashtëzakonshme për të mbështetur të rinjtë, për të përfaqësuar në vendimarrje, dhe është e qartë që tani më LSI është partia e të rinjve. Ne do krijojmë shanse dhe mundësi të barabarta për të rinjtë korçak. Ne do shkatërrojmë monopolet e vjetra klientelist, por ta kthyer pushtetin e vërtetë në Korçë tek 33, me qëllim që Jenny, Kevin e gjithë ju keni mundësi për të përfaqësuar nesër, të keni mundësi për të pasur një vend pune të sigurt, me paga të mirë paguara për të përballuar kostën e tesës. Patjetër do punojmë për të ulur kostën e tesës, sepse kjo është thelbi dhe qëllimi kryesor i lëvizjes së lisave energjike. Ndaj, un kam një mesazh për gjithë ju që këto 29 ditë nuk duhet lodhemi, duhet shkojmë shtëpi me shtëpi, derë me derë, për të çuar programin e LSI-s dhe për përfitje të rinjve dhe të rejave, vërtet na mbështesin maksimalisht, sepse LSI-a është shtëpia e tyre dhe ne do punojmë pa u lodhur për ta bërë Korçën shtëpinë tonë.